Është operacioni më të gjithë përfshirës. Mos të më i madh që është mbajtur ndonjëherë në policinë e Kosovës. Muaj më parë, Prokuroria Speciale e Kosovës dhe policia pranuan dosje nga autoritetet e Belgjikës, Francës, Holandës dhe Europol. Dosjet përmbanin të dhëna të nxjerra nga aplikacioni Sky ACC. Audiomateriale, video, fotografie, mesazhe të shkruara të shkëmbyera në këtë rrjet. Nxorën në shesh dy grupe të strukturuara që operonin në Kosovë dhe organizonin transportet të mëdha të drogës. Ka realisht ju keni me kërku edhe me ullin tupër me gjithë aty. Narkotik, të çfarë do lloji qoftë, dokumentacion, qoftë me shkrim, me dur i shkruan, qoftë me makinë shkrimit, qoftë kontrata, qoftë libra të kontabilitetit, çka do që lidhet me dhona financiare, do mund keni mi sekuestru. Çdo pajisje elektronike, qoftë telefon, qoftë USB, eksternal, hard disk, kompjuter, laptop, gjitha keni mi sekuestru. Qoftë armë, municion, eksploziv, çka do që të gjeni aty normal me kujdes maksimal, në atë vend ku keni dyshim, nuk keni nevojë me vepru pa u siguru mirë se mundi me vepru domthonë pa ndonjë pengesë. Është operacioni më të gjithë përfshirës. Mos të më i madh që është mbajtur ndonjëherë në policinë e Kosovës, janë 47 lokacione që duhet bastisen dhe të kontrollohen në të njëjtën kohë. Jemi këtu në lokacion edhe një në Vrellë, janë 4 regione që duhet shkojnë. Depërtimin e bojnë derisa pastrohet objekti, e bojnë kolegë e njësive speciale. Jo jeni mbrapa tyne. Kur ata e vlerësojnë se gjithë shka është pastër, atëherë deportani jo. Muaj të tërhetime dhe analizime të materialeve të pranuara. Nxorën në pat 2 grupe të mëdha të krimit të organizuar në vend. Analizimi i komunikimeve shpërfaq prova për organizimin e transportit të mijëra kilogramve kokainë e heroinë. Fotografit dhe videomaterialet shfaqin transport të organizuar të tonelatave të kokainës e heroinës. Grupi i parë bazoi në Prishtinë dhe kishte mbi 20 anëtar të cilët organizonin kontrabandë të drogës dhe lëvizjen e parave. Grupi i dytë me mbi 20 anëtar bazoi në Pejë dhe kishte një shtrirje të gjerë në rajonin e Dugaxhinit. Hetimet paraprake nxjerrin se grupet kontrabandonin sasi të mëdha të kokainës, duke u lidhur me rrjetet ndërkombëtare nga Ekuadori dhe sasi të mëdha të heroinës, duke u lidhur me grupet nga Turqia. Droga nga të dhënat e gjurmuara përfundonte në tregun europian duke përfshirë Belgjikën, Holandën, Gjermaninë e vende të tjera të BE-s. Të dhënat e policisë e Prokurorisë Speciale gjurmuan 47 lokacione ku operonin anëtarë të grupeve. 22 persona u arrestuan, u sekuestruan 29 vetura, u blokuan 800.000 euro në banka, u sekuestruan 134.000 euro para cash, e qindra kontrata dokumente të pronave. Hetimet do të vazhdojnë edhe në javët në vijim.